17 raste të reja gjatë 24 orëve të fundit janë evidentuar në vendin ton të prekur nga koronavirus. Në përditësimin e fundit, Eugena Tomini nga Instituti Shëndetit Publik tha se rastet janë 8 në Tiranë, 6 në Shkodër dhe 3 në Kamës. Rastet e konfirmuara janë kontaktet rasteve të mëparshme pozitive dhe disa raste të reja në Tiranë dhe Shkodër që janë në proces hetimi. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë testuar 19 personel shëndetësor, nga të cilët 3 kanë rezultuar pozitiv nga kontaktet të një personel që është shëruar. Por pavarësisht shërimeve ditore, ajo që është shqetësuese është se shtrimet në spitalin infektiv vijojnë të rriten. Tomini tha se aktualisht po trajtohen 34 pacientë të prekur, nga të cilës 6 janë në terapi intensive, 2 prej tyre janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 7 qytetarë, duke e çuar në 945 numrin e të shëruarve nga fillimi i epidemisë. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime për raste të dyshuara COVID-19 dhe prej cilave kanë rezultuar 17 raste pozitive. Përkatësisht, 8 raste janë në Tiranë, 6 raste në Shkodër dhe 3 raste në Kamës. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive, por dhe rastet e reja përkatësisht në proces hetimi në Tiranë dhe në Shkodër. Janë testuar në 24 orët e fundit dhe 19 personel shëndetësor, prej cilve 3 kanë rezultuar pozitiv si kontakte të mëparshme dhe një personel është shëruar në 24 orët e fundit. Pavarësisht shtrimeve ditore, është shtuar numri i rasteve në spitalin infektiv në qendrën spitalore Nën Tereza. 34 raste të prekur janë të hospitalizuar, prej cilve 6 janë në terapi intensive, 2 janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 7 qytetarë dhe numri total i shëruarve është 945. Në vendin tonë, janë aktiv 284 persona, përkatësisht në Tiranë, Shkodër, Kamës dhe Kruj. Nga fillimi i epidemisë deri tani, janë kryer mbi 18500 testime serologjike dhe molekulare dhe në total janë të konfirmuar pozitiv 1263 raste. Në laboratorin e mikrobiologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë kryer 2224 testime serologjike në personelin shëndetësor dhe ka një pozitivitet të përgjithshëm rreth 7%.